herën të gjithë, pas gjithë shakave që dhe holësive, trashësive të përfolura, ne do të futemi në një botë mjaft interesante, në botën virtuale. Dhe të ftuar sot me mua, në fakt, të flasim për një lojë, një aplikacion, e cila duket mjaft interesante për mua personalisht dhe që është hera parë që e dëgjoj të paktën të ndodhë kështu në vendin tonë. Do të jemi me Benson Begaj, kryetari i Stack LC Tirana, që ndryshe si përkthehet o Benson? Është European Engineers of Association European Engineers. Okej. Okay. Kështu që dhe do të jemi me Ledja Memlika, studente dhe antare i Stack-ut po ashtu. Mirë se erdhët. Juve keni realizuar një lojë, pra i gjithë grupi i juaj që merreni me këtë fushë, keni realizuar një lojë i cili quhet institucioni virtual, një lojë e cila mundëson përdoruesve marrjen e informacionit nga Bashkia e Tiranës duke luajtur pra të gjitha politikat, më falni politikat, të gjitha procedurat që ndjek Bashkia e Tiranës, duke luajtur ju i mësoni, pra mjafton duke shkuar tek kjo lojë, të cilën neve do ta shfaqim pak edhe me pamje nga regjia për të treguar për gjithë ata që na ndjekin se si mund ta kenë detyrën dhe si mund të mësojnë procedurat që ndjek Bashkia e Tiranës. Benso, cila është ideja e kësaj loje? Pse e keni realizuar? Mirëmëngjes fillimisht. Me sa duket unë kam nisur me këmbën mbarë ku e lamë ku na mbeti se javën e parë ishte për sa i përket për dhënë lajmin e mirë që kanë nisur proceset për hartimin e ligjit për të rinjtë. Ndërsa sot po prapë jam për dhënë një lajm shumë të mirë për të gjithë qytetarët e Tiranës, pasi ne kemi krijuar institucionin virtual. Ja, cilë vetëm një sekond të lutem. Shko pak në fillim dhe një herë edhe kemi e mbajmë në cep të ekranit se duket mjaft interesante. Okej, okay, kjo atëherë shkojmë bëj back. Okej. Okej, okay, kjo është loja. Apo jo? Po, absolutisht. Nga ko, lojën opcionet kreditet, lojëre. Okej, okay, bukuri. Okej, okay, mund ta luajmë pak, sa për ta dhe me shëmbull, për të bërë më po, praktik. Po, tash çfarë klikon? Ato klikohen të gjitha ato? Janë, po, ato janë institucione, do më thënë, ku mund të shkosh dhe mund të marrësh informacione. Mund të klikojmë në njërin për atyre. Pra, se cili për atyre përfshin informacione ndryshme, kemi përsa i përket shërbimeve sociale. Bukuri. Okej, okay, mund të klikojmë përsa i përket bursave që mund të përfitojnë okay. Nga studentët brenda vendit. Okej, okay, dhe çfarë thot? Ideja është që bursat që ka mundësi që të përfitohen studentët në Shqipëri dhe vetëm duke luajtur ato do mund të marrim informacion se çfarë dokumentash duhet plotësojmë për të marrë për të marrë dhe për të përfituar këtë bursën që mund të ofrojmë. Okej, okay, mund të vazhdojmë edhe thjesht mund ta ilustrojmë. Çfarë çaje mashku femër, po? Kjo është ideja, okej. Okay. Shërbime sociale. Shkuam te shërbime sociale. Tash çfarë bën ajo? Duhet të ecim me tastier. Duhet të eci. Edhe ky është ai përfaqësues i bashkisë në një farë mënyre që e ndihmon dhe i jep informacione për gjatë gjithë okay. Kohës. Okej. Okay. Japim vazhdoj sa për ta. Po. Okej. Okay. Okej. Okay. Edhe tani mund ta luajmë domethënë thjesht duke Tash çfarë bën? Çfarë bën praktikisht ky avatari? Kjo është praktikisht si një lojë Super Mario, ne munduar që ta bëjmë sa më tërheqëse edhe ta bëjmë sa më okay. Të bukur. Çfarë është kutia vazo, çfarë është, se kuptova? Okej. Okay. Opa ja. Claudia. Pra, duhet kaluar. Të janë pengesat do më thënë. Pengesat në farë mënyrë. Do pengesat që ku janë, që jep një lek në dorë, po ju e kini përë. Jo, për ta bërë lojnë pak sa argëtue, se pak sa të bukur, sepse cili do ishte kuptimi që ose okay. Se vetëm drejnë. Ok. Kështu që ajo do të mundohet të kapi më neve. Ajo më duke si Diana, jo si Klaus, si një kampionde. Ok, qa ishte ajo gjëja? Pra, duke e esur, do mund të marri dokumentat që janë të nevojshme përsa e përket përfitimit të bursës, me që pëlluajnë përsa e përket asaj gjësë. Ok, dhe arrinë sërisht tek, po. Dhe arrinë sërisht tek ai përfaqësuesi bashkisë që në një farë mënyrë kalon nga niveli tjetër, pra ka arritur të akumuloj po. Një farë informacione Shikoj dhe pastaj... Shikoj që keni marrë të gjitha dokumentat që duen, do më thënë, ok, ju e keni bërë pak të shpejtë, për të dokumentat duhet të umbërë të sa ditë. Jo, vazhdojnë akoma, por... Ok, studentët, në regull, dhe do të takohemi për sëri, ok, bukuri. Ok, kjo është ideja, do më thëmë, parë prakisht. Okay. Ai do mund të marrë, sepse një farë mënyre, aqë të shumë të janë informacione që do duhe që ndjekësh për një procedurë të caktuar, sa ne më duhe që mos të abim edhe të lodhshme një farë mënyre. Loja, imagino okay. Që të shkosh e ti marrë shto informacione në për... Tani ti e kje për si loj... Ma, okej, se më... Ok, është e lodhshme, po thua loja është e bukur. Tani, çfarë ndodh gjatë rrugës? Avatari ecën dhe personi pra i tha, shko të bësh disa dokumenta. Tregohen çfarë lloj dokumentash? Pra listohen në loj? Po, ideja është që
përsa e përket bursës, do më thënë, duke ecur avatari do mu të marrë informacion dhe në përfundimi shfaqet gjithë lista e dokumentave që ai ka marrë për gjatë lojës, do më thënë, një farë mënyre. Por, si që po thosha, do më thënë, kjo është një projekt unik, i realizuar një format të paralizuar në parë, jo vetë në Shqipëri, po edhe jashtë, edhe ka për qëllim kryesor forcimin e demokracisë vendore. Është shumë e rëndësishme që të tilla projekte dhe të tilla nisma të marrin jetë, por në një farë mënyre është shumë e rëndësishme edhe mbështetja që jepet për të tilla nisma dhe për këtë duhet të them që Lviz Elbenia këtë gjë e ka bërë, sepse ky projekt mbështetet nga Lviz Elbenia në kuadrin të thirrjes nr. 4 për forcimin e demokracisë vendore. Kështu që ne për sa kohë që jemi një organizatë e cila kanë përbërje studentë shkencave kompjuterike mjaft të aftë dhe që kemi për qëllim të vinë në ndihmë studentëve me arritje profesionale në mënyrë që të jenë më të përgatitur për tregun e punës, por edhe të vinë në ndihmë komunitetit me realizimin e projekteve të ndryshme, menduam pse jo, i kemi të gjitha mundësitë mos të realizojmë diçka të bukur që besojmë fuqimisht që do i vinë në ndihmë komunitetit. Tani shërbimet që përfshihen brenda, do më flasësh edhe pak ti? Patjetër. Për shërbimet që përfshihen brenda, sepse normalisht kam përshtypjen kur flasim për lojra, pjesa kategoria interesuarve është gjithmonë tek të rinjve, nuk besoj se prindit e mi do shkonin të luani dhe të merrni informacion. Kemi një filter që ja kemi vendosur, po themon publikut në këtë rast. Atëherë, të ta shpjegojmë. Kjo është një lojë e cila mund shkarkohet në iOS, në Android dhe në web, që do të thotë përdoruesit direkt të cilët do të ndikojë kjo lojë, janë ato përdorues të cilët mund të kenë një smartphone në xhepin e tyre dhe mund ta shkarkojnë lojën. Por popullësia, do më thënë, qytetarët e Tiranës ndikohen indirekte për vetë faktin sepse jemi në 2018 dhe informacioni lëviz shumë shpejt, që do thonë që ofse unë e shkarkoj, atyre mund t'ja transmitoj informacionit e mija për indrëve të mi, familjareve e të tjerë. Okej. Kështu që në një mënyrë apo tjetër thua ndihmojmë dhe këtë kategori. Patjetër, ndihmojmë dhe kategorinë tjetër. Absolutisht, grupmosha më e tërhequr, ndoshta ata që do edhe luajnë, që do jenë edhe përfituesi direkt do jetë mosha nga 15 ndoshta deri në 35 ose 40 vjeç. Por janë të aftë, po themi për këtë. Për ta luajtur në një farë mënyrë, por përfituesi direkt do jenë akoma edhe më shumë pasi unë si një person që do e luaj këtë lojë, informacioni që e marr do mund ta transmetoj edhe tek më shumë persona. Pra, përfituesit direkt do jenë ata që do e luajnë këtë lojë dhe përfituesit direkt do jenë akoma edhe më shumë. Në një farë mënyrë ne jemi munduar që të përfshijm edhe një diversitet informacionesh për t'i ardhur në ndihmë grupmoshave të ndryshme, por edhe kategorive të ndryshme sociale, prandaj ne kemi përfshirë informacione për sa i përket përfitimit pagesës për aftësi ndryshe, për kempet, për bursat e studimit, për përfitimin e strehimit social, për banesat sociale që gjeni brenda pra dokumentit brenda institucionit. Edhe në një farë mënyrë këto çfarë ato janë më emergjente, nevojat më emergjente për sa i përket publikut, sepse edhe nga nisi si ide, nisi fillimisht nga eksperiencë e keqe personale. Nuk kishim informacion sa i përket pagimit të taksave për organizatën. Kërkojmë fillimisht në Google Maps, na del në blog, shikojmë në 21-sh, pastaj në bashkia e Tiranës, ai numër telefoni që nuk ekziston kurrë. Po, u desh që të shkonim në 4 vende ndryshme për të marrë informacionin që donim, po ideja është që jo të gjithë qytetarët janë aq të gëshëm sa unë, sa për të shkuar për të marrë informacionin që do duan të marrin, sepse për të marrë një informacion do duhet që të shkojnë edhe në pozicione të ndryshme, por edhe në një farë mënyrë qytetarët janë edhe në një farë mënyrë janë në punë për gjatë ditëve të javës, dihet që në fundjavë institucionet publike janë të mbyllura, kështu që për të marrë një informacion të caktuar për një procedurë që duan ndjekin, do duhet që të lënë punën e parë punës dhe dy tash ato janë disa gjëra që nuk i gjenden online dhe nëpërmjet lojës i gjen. Po, absolutisht. Kjo është ideja. Absolutisht. Lidhja, sa e ke luajtur? E ke përdorur deri më tani? Patjetër. Ç'është vërteta që në momentin kur doli online, e shkarkova shërbimet, po. E shkarkova në Android dhe e luajt edhe në web, në institucionivirtual.com dhe normalisht siç e padë edhe këtu është një lojë shumë e thjeshtë, shumë interaktive dhe ç'është vërtet ajo që është më e bukur është se ti luan ndërkohë që merr informacione të duhura. Dhe janë informacione të sakta pasi janë marrë direkt nga institucionet. E kuptoj, për kapse në këtë rast, e kuptova. Bashkia është në DNA të kësaj gjëje? Absolutisht. Ne edhe fillimisht për sa i përket informacionit që kemi përfshirë, kemi dërguar kërkesa zyrtare për informacion në mënyrë që informacioni i përfshirë të jetë sa më i saktë. Në gjitha drejtoritë që ne kemi dërguar kërkesa zyrtare për informacion, ka qenë një prej drejtorive që ka ofruar bashkëpunimin e saj, Drejtoria e Shërbimeve Sociale, që ne ka dhënë të gjithë informacionin e nevojshëm dhe në momentin që kemi kërkuar dhe informacion që nuk ka qenë drejtorinë e saj, ajo ka kontaktuar me drejtorinë dhe pastaj na ka ndihmuar në një mënyrë apo një tjetër. Ndërsa drejtoritë e tjera në një farë mënyre nuk e kanë marrë mundimin, edhe pse detyrohen me ligj që të na japin informacion, por mos të flasim, le të flasim për pjesën e realitetit normalisht. Ideja është që ata janë në dieni dhe do duhet që të them që këto kohë po punojmë edhe për sa i përket një fushatë të bashkët promovimi në mënyrë që edhe përfituesit nga kjo gjë, lajmi të përcillet sa më shumë, edhe përfituesit nga loja të jenë akoma edhe më shumë në qytetin e Tiranës, pasi në një farë mënyrë edhe ne jo më kote kemi zgjedhur qytetin e Tiranës, pasi Tirana është ajo Tirana 1 milion banorëve që thuhet shpesh, kështu që pse jo mos vimë në ndihmë një numri më të madh personash. Po vazhdimësia e projektit?
Ne mendojmë që ta vazhdojmë akoma dhe më tutje, pse jo përveç së Bashkisë së Tiranës, të zgjidhin bashkitë të tjera të gjithë Shqipërisë dhe pse jo edhe institucionet e tjera të Tiranës, mund të jetë shumë. Në përgjithësi po themi edhe ministritë dhe ne duam që përfituesit tashmë të jetë jo vetëm Tirana e 1 milion banorëve, por të jetë gjithë shqiptarët e gjithë Shqipërisë. E kuptova. Mirë, atëherë unë falenderoj që ishte sot me ne për këtë rrisim mjaft interesante. Pra pikërisht ishte me institucionin virtual. Institucioni virtual dhe një thirrje e fundit. Ju lutem shkarkojeni në iOS, në Android, mund ta luani edhe në web. Pasi në farë mënyrë do mund të realizoj edhe projekti, qëllimin e tij që është që t'i vinë ndihmë qytetarëve. Me pak fjalë marrni informacion sa më shumë për gjitha procedurat që ju duhen në institucion përkatëse. Nuk janë të gjitha institucionet aktualisht, por se nëse keni të bëni me bashkinë dhe problematika ndryshme që ju në ditën e vijim nuk e keni informacion, mund të shkoni ta luani, është e shpejtë, siç e pamë neve, pra informacioni merret disi shpejt, nuk është ideja të luajmë, po të luajmë dhe me kohën, step by, domethënë hap pas hapi të mësojmë pikërisht procedurat që duhen nga këto institucioni. Falenderoj shumë sukses. Shumë faleminderit. Ndërkohë që ne do të jemi vetëm pas pak me të ftuarin e ditës së ndërtitëre.